për replikës zotit Basha, do të merrni fjalën ju zoti Berisha për procedurë. Që gjithë kjo betejë po bëhet për drejtësi, s'ka diskutim. Që në qofë se betejë do ishte zhvilluar me shpejtësi, para forci do të ishte para drejtësisë për dosjen 184 dhe masakrën zgjedhore të Dibrës që i hapi rrugën asaj 2017-2021, edhe për këtë pakush ka dyshim. Por askush nuk ka dyshim që ju keni vjedhur 430 milion euro popullit më të varfruar nga keq qeverisja juaj me aferën e shekullit. Me vjedhjen më të madhe të 30 viteve, me korrupsionin më të rënd që ka përjetuar në një vend në këto 30 vite në Ballkan dhe më gjërë. Dhe këto fakte sot nuk janë më denoncimet e para 6 apo 7 vjetëve të opozitës, por janë fakte të zbuluara nga Komisioni Hetimor Parlamentar, i cili para syve të gjithë shqiptarve u bllokua me urdhër të Edi Ramës dhe u zhbllokua si rezultat i qëndresës Partisë Demokratike dhe i qëndresës Salatëve tan, investimit të cilve për të kapur drejtësinë i keni futur shkopa në rrota dhe vazhdoni ta bëni. Ndaj paradoksi dikujt që duhet ishte para drejtësisë është mbi drejtësinë do të zgjas dhe pak. Por qëndrimi ynë është i qartë. Nga njëra anë, çdo punonjës i spaku dhe i BKH-s që është në presion direkt nga Edi Rama dhe të pandehurit potencial të tjerë të aferës incineratorëve duhet ta di se ka mbështetjen e Partisë Demokratike dhe të opozitës në shkuajen deri në fund të kësaj afere, se ka mbështetjen dhe kërkesën e taksa paguzve shqiptar për investimin që kanë bërë në mbrojtjen e tyre bashkë me aliatët tanë Euroatlantik dhe në ngritjen e tyre në kuptimin e paketës financiare dhe paketës mbështetjes në nivele të panjohura për Ballkanin. Zonja dhe zotrit Spakut, bëni detyrën tuaj. Komisioni parlamentar i kanë nxjerr hapur fajtorët e vjedhjes së shekullit. Mos i lini makinat e policisë të kthehen në mes natës bosh, por ktheni me zyrtarët me pranga nduar, nga i pari tek i fundit. Mbaroj koha, ju lutem.